Kozmai ka bërë atë stajin, themi, e Murgut, dhe pastaj shkoi në Konstantinopoj dhe e nisi në Stambol, e nisi me mision. Patriku, por dhe sultani. Sultani detyroi që ti thoshte popullsia ku të shkonte që na e ka dhënë perëndia sultanin, të parin ton, që Zoti është e shkruar, ajo që duhet thonte, dhe thonte, shë Kozmai, që e kemi të dërguarin e perëndis, ai na mbron, ai na shutë, ta e paçi me jetë, do më thënë. Nga anë tjetër, ky i thoshte që do hapër shkolla greke. Dhe në Himar ka një episod në literaturën greke, është citohet gjithmonë që për të ndërtuar shkollë greke, prishi kishën. Ju tha Himarion dhe, s'kemi, thanë ata që rëste, s'kemi me qatë abim shkollën, prishni, ata hezitohet si të prishim kishën.